Opozita planifikon mbajtjen e protestave çdo të enjte përpara parlamentit deri në largimin e kryeministrit Edi Rama. Planin e ka bërë të ditur krye demokrati Basha pas një mbledhje me kryetarët e partisë në rrethe, ndërsa ai njoftoi gjithashtu mbajtjen e një proteste të madhe kombëtare në datën 16 mars. Për datën 28 shkurt, në datën 7 mars, organizohen protesta kombëtare para asamblesë kriminale që ka uzurpuar godinën e kuvendit të Shqipërisë. Dhe me datën 16 mars, javën pasardhëse, do të zhvillohet një tjetër protestë e madhe kombëtare me qëllim rrëzimin e uzurpusit qeverisjes së Shqipërisë Edi Ramës, protesta cila do të kenë për qëllim maksimalizimin e pjesëmarrjes qytetare, bashkimit qytetar dhe zemrimit qytetar për reagimin e papërgjegjshëm të klikës kriminale që është kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve. Basha u shpreh edhe një herë i bindur se opozita do ta detyrojë kryeministrin Rama të largohet nga pushteti, pasi sipas tij e ka mbushur kupën me shqiptarët.